Agjencia prestigjioze e vlerësimit të kreditimit Standard & Poor's paralajmëron zhvlerësim për Shqipërinë dhe jo vetëm. Në listën e agjencisë përfshihet Bullgaria, Maqedonia, Rumania dhe Serbia. Të gjitha këto vende që sipas Standard & Poor's do të ndikohen nga telashet e Greqisë, veçanërisht në sistemin bankar. Në analizën e agjencisë vlerësuese të kreditimit, theksohet se në rast se Athina do të detyrohet të dalë nga Eurozona, huadhënësit e saj, pra bankat greke, mund të falimentojnë duke shkaktuar një efekt domino në degët e tyre që janë të shpërndara në këto vendet e Europës juglindore, përfshirë këtu edhe Shqipërinë. E gjithë kjo situatë do të orientonte qeveritë ndryshme drejt një rrugë shpëtimi, e cila me siguri do të dëmtonte financat kombëtare dhe perspektivën afatgjatë të rritjes. Ne nuk e përjashtojmë mundësinë e mbështetjes së qeverisë për bankat. Në rast se një mbështetje e tillë do të dobësojë parametrat fiskal dhe të borxhit të qeverisë, kjo mund të ndikojë negativisht në renditjen e tyre kombëtare. Pak ditë më parë dhe agjencia e lajmeve Reuters paralajmëronte rrezikun që i vjen Shqipërisë dhe disa vendeve të tjera nga kriza greke. Në një analizë ekonomike Reuters shkruante se miliona njerëz në Shqipëri, Bullgari, Maqedoni, Rumani dhe Serbi i kanë depozitat e tyre në bankat greke, të cilat mund të jenë të pambrojtura në rast të një tjetër krize në sistemin bankar në Greqi.